Mirëdita të gjithëve të nderuar teleshikues nga edicioni i orës 15, pas pak në lajme do të ndiqni. Pas rreth 3 vitesh gjykata e apelit vendosi ia vulën e Partisë Demokratike Sali Berishës. Vendimi është pritur me brohorima dhe fishe gziare nga mbështetës. Sali Berisha deklaroi se jemi të hapur për mendimin ndryshe. Krye komisioneri i zgjedhjeve Ilirian Celibanshi kërkoi ligjvënësve të ndryshojnë kodin për t'i mundësuar votën diasporës. Ai theksoi se nëse nuk zbatohet vendimi i kushtetuesës, diaspora nuk voton në zgjedhjet e vitit tjetër. Drejta ndajti do të qëndroj për jetë në burg. Ky është vendikti i gjykatës së lartë që rrëzoi vendimin e apelit që dënoi me 25 vite burg. Ai u shpall fajtor për vrasjen e 4 oficerëve të policisë më 7 gusht të vitit 2009 gjatë aksionit për arrestimin e tij. Revista franceze Public Fere shkruan se Shqipëria është destinacioni ideal për pushimet verore. Turistët mund të zbulojnë vendin tonë përmes plazheve dhe historive, vlerësohen çmimet e arsyeshme dhe kulinaria. Këshilli i sigurimit të OKB-s miratoi rezolutën për armpushim të menjëhershëm në Gaza. Bëhet fjalë për planin e propozuar nga presidenti Joe Biden, për të cilin Shtetet e Bashkuara thonë se Izraeli dhe Hamasi e kanë pranuar. Arlinda Iti deklaron se kombëtarja shqiptare ka 3 finale në Evropian me Italinë. Mbrojtësi tha se objektivi është një rezultat pozitiv. Ndeshi do të transmetohen falas në televizionin Klan. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura. Pas rreth 3 vitesh, gjykata e apelit vendosi ia mbulën e Partisë Demokratike Sali Berishës. Vendimi është pritur me brohorima dhe fishe gziare nga mbështetës. Kjo është atmosfera fitore së demokratëve pas 3 vitesh zvarritje dhe përplasje për vulën e PD-s. Gjykata e apelit mori vendimin që vula e Partisë Demokratike të Shqipërisë i takon liderit historik të demokratëve Sali Berishës. Vendimi i drejtësisë lexohej lehtësisht tek deputetët demokrat, të cilët dolën të sheshur nga salla. Flamur Noka i kërkoi demokratëve të rikthehen në Partinë Demokratike, ftesë që nuk e pati për ata që janë shërbëtor të regjimit, duke nënkuptuar bashën dhe mbështetësit e tij. U gjetën gjyqtar me integritet që i dhan zë të vërtetës e cila po zvarritej prej 3 vitesh. E vërteta që demokratët janë ata që vendosin me vullnetin e tyre çdo gjë që ka të bëjë me Partinë Demokratike. Por sot është një ditë e keqe për regjimin, sepse demokratët e bashkuar nga sot do të kenë vetëm një mision: shrënjosjen e këtij regjimi, e këtij narkoregjimi dhe kthimin e shpresës për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Kujtojmë që Sali Berisha u rikthye fuqishëm në politik pas vendimit të Lulzim Bashës për përjashtimin e tij nga grupi parlamentar i PD-s në 2021-shin. Zoti Berisha nuk do të jetë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Në mars të 2022-shit, gjyqtari Agron Zhukri e cilësoi legjitim vendimin e kuvendit të Berishës duke i dhënë partinë ish-kryeministrit. Më 3 mars, apeli rrëzoi vendimin e Zhukrit duke kthyer çështjen në shkallë të parë. Ky vendim i apelit legjitimoi mbajtjen e vules nga Lulzim Basha. Më 27 dhjetor 2023, gjykata e lartë riktheu çështjen në apel, duke urdhëruar që duhet të shprehet me vendim. Këtë të martë, apeli vendosi që vula i takon Sali Berishës. Ish kryeministri Sali Berisha ndodhet në arrest në shtëpi që prej 30 dhjetorit të 2023-shit, pasi akuzohet si dyshuar për korrupsion në privatizimin e ish klubit sportiv Partizani. Do të qëndrojmë tek e njëjta temë, do të shkojmë tani në lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin tonë Enkel Xhangoli, i cili ndodhet pranë selis blu. Përshëndetje Enkel. Atëherë, pas këtij vendimi të gjykatës apelit, a ka reaguar pikë së pari Sali Berisha dhe si u prit pikërisht në selin blu kjo gjë? Po, zoti Berisha pati një reagim të ti në përmjet rrjeteve sociale, ku në fakt falenderon të gjithë ata demokratë të cilët i rezistojnë.
tre vjeçare të përçarjes së Partisë Demokratike dhe veçanërisht zoti Berisha përshëndeti dhe falenderoi gjithashtu delegatët të cilët bën të mundur mbledhjen e kuvendit kombëtar më 11 dhjetor të vitit 2021, një kuvend i cili në fakt u finalizua dhe ishte shkak pikërisht për vendimin e sotëm të gjykatës apelit, duke i dhënë vullën zyrtarisht grupit të zotit Berisha, që tashmë është Partia Zyrtare Demokratike, pasi në atë kuvend u krijua komisioni i ri themelimit që merrte në kontroll drejtimin e Partisë Demokratike dhe që më pas u njoha me një vendim të gjykatës, njohur ndryshe vendimi Zhukri. Por saga e në gjykata vazhdoi për më shumë se 2 vite e gjysmë, duke marrë fund pikërisht sot nëpërmjet një vendimi të gjykatës së apelit. Zoti Berisha gjithashtu theksonte se dera është hapur për të gjithë ata demokratë të cilët kanë qenë indiferent, le të themi, gjatë kësaj periudhe, por dhe ata demokratë që kanë patur mendim ndryshe dhe duke kaluar dhe në grupin e Bashës. Por sigurisht mbetet e pandryshuar qëndrimi i zotit Berisha për zotin Basha, i cili në të gjitha deklaratat e tij është shprehur dhe më herët që të gjithë demokratët, të cilët edhe pse nuk e kanë mbështetur, janë e kanë derën e hapur dhe mund të bashkohen përveç zotit Basha. Por gjithashtu në fakt nga ana tjetër, pas vendimit të gjykatës së apelit, zoti Basha ka njoftuar që në orën 17:00 do të mbledhi strukturat e Partisë Demokratike, që të paktën u quajt Parti Demokratike deri pak orë më parë. Do të presim se çfarë vendimi është, apo çfarë vendimi ka marrë zoti Basha pas një vendimi të tillë të gjykatës, e cila në fakt i hoqi vullën e Partisë Demokratike, duke lënë në këtë lloj forme vetëm deputet të thjeshtë të Partisë Demokratike, pasi tashmë Partia Demokratike Zyrtare drejtohet nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Sali Berisha. Ndërkohë, në Selim Blu në katin e dytë të saj prej disa orësh tashmë ndodhen edhe drejtuesit më të lartë të themi të Partisë Demokratike, si sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Flamur Noka, kryetari i grupit parlamentar zoti Gazmend Bardhi, kryetari i Këshillit Kombëtar dhe deputeti i Partisë Demokratike zoti Edi Paloka, por gjithashtu edhe deputetë të tjerë të Partisë Demokratike, të cilët prej disa orësh po qëndrojnë të mbledhur në katin e dytë, dhe pse nuk ka një njoftim që është një mbledhje e mirëfill, por një mbledhje e cila erdhi si pasojë e këtij vendimi dhe më pas u grumbulluan pikërisht në selin e Partisë Demokratike. A pritet ndonjë prononcim, Keli? A pritet ndonjë prononcim në përfundim të kësaj mbledhjeje dhe cilët do të jenë hapat e mëtejshëm të Partisë Demokratike, duke qenë se tani nuk kemi më grupime, le të themi, apo jo? Po, në fakt nuk është një mbledhje e mirëfillt, siç e theksova, është një mbledhje rastësore për shkak të pikërisht të vendimit të gjykatës dhe nuk ka një njoftim nëse do të ketë një prononcim të dytë për mediat, përveç sa atij që pati zoti Noka pas vendimit të gjykatës së apelit që i dha vulën zotit Sali Berisha, por i demokratëve që në fakt prej 2-3 vite, më shumë se 2 vite e gjysë, gati 3 vite në fakt që ndrojnë të përçarë në Partinë Demokratike, dhe duket se hapi radhës do të jetë pikërisht takimin me qytetarët, por mbi të gjitha me ata demokratë të cilët nuk kanë qenë të angazhuar gjatë këtyre viteve për shkak të përçarjes, duke mos u përfshir as në grupin e zotit Berisha, por as në grupin e zotit Basha, gjë e cila reflektoi negativisht në zgjedhjet që kanë kaluar tashmë, por që një rezultat që tregonte epërsinë e zotit Berisha ndaj zotit Basha, por i pafuqishëm për të ka përcyer kufirin, le të themi, të Partisë Socialiste. Por tashmë duket se edhe strukturat e Partisë Demokratike do të jenë në fokusin e drejtuesve më të lartë të Partisë Demokratike, pasi do të kenë një rifreskim për shkak se deri më tani ishin disa struktura të cilat kishin dhe dyzimin e tyre në brenda një rrethi, pasi një strukturë që e drejtohej nga grupi i zotit Berisha, por kishte një strukturë tjetër që drejtohej nga grupi i zotit Basha, dhe sigurisht Keli do të ndalojë këtu. Neve jemi vetëm një vit nga zgjedhjet e vitit tjetër, natyrisht. Çfarë do të thotë dhe çfarë ndryshimet priten tani pikërisht në radhët e Partisë Demokratike, që kemi një parti demokratike?
strukturave. Pra nuk do ketë më, le të themi, struktura paralele, pasi pretendimet e të dyja palëve në qoftë se në kohën që Partia Demokratike drejtohet nga Zoti Basha zyrtarisht, por Zoti Berisha krijoi struktura të tjera nëpërmjet Komisionit të Rithemelimit të Kuvendit Kombëtar të 11 dhjetorit 2021, por me pretendimin se gjithmonë kishte shumicën e anëtarëve dhe le të themi masa që e verifikonte këtë më qartë kanë qenë pikërisht zgjedhjet dhe për këtë arsye Zoti Berisha ka krijuar strukturat e Partisë Demokratike, të cilat i drejtonte nëpërmjet Komisionit të Rithemelimit apo të Partisë Demokratike që drejtohej prej tij, por nga ana tjetër Zoti Basha në kushtet që është aktualisht Zoti Basha nuk ka një shumicë anëtarësh dhe për këtë arsye Zoti Basha nuk mund të pretendojë. E qartë, kemi një problem të vogël teknik të ndërruar të lëshikues, ishim në lidhje të drejtë për drejtë nga Selia e Partisë Demokratike me gazetarin Enkel Xhangoli, pra pas vendimit të gjykatës së apelit për rikthimin e vulës pikërisht Sali Berishës dhe është ai tashmë kryetari i Partisë Demokratike, mbështetës të tyre janë pikërisht në Selim Blum, ndërkohë që është edhe një mbledhje strukturave më të larta të Partisë Demokratike, ka reaguar edhe Zoti Berisha duke thënë që është i hapur për pranuar këdo brenda në Partinë Demokratike, do të vijë me të tjera materialet përgatitura. Partia Socialiste do të mbledh sot asamblenë kombëtare. Mbledhja do të zhvillohet online në orën 17 dhe do të nisë me fjalën e kreut të Partisë Socialiste Edi Rama. Në këtë mbledhje, e cila mbahet vetëm një ditë para 33 vjetorit të themelimit të PS-së, krye socialisti pritet ulur porositë e tij anëtarëve të asamblesë në prag të nisjes së fushatës për zgjedhjet e vitit 2025. Takimi do të vijë me fjalën e sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste Blendi Klosi, i cili do të raportojë për ecurinë e procesit të zgjedhjeve të përgjithshme brënda partis. Gjatë punimeve të ansambles do të miratohet edhe projekt vendimi për thirin e Kongresit të Partisë Socialiste, i cili pritet të mblidhet si pas propozimit më 20 korik në orën 11 në Palatin e Kongreseve. Në këtë forum të zgjidhet dhe ansambleja e re e Partisë Socialiste. Krye Komisioneri i Zgjedhjeve Ilirian Celi Bashi u kërkoi ligjvënësve të ndryshojnë kodin për të mundësuar votën diasporës. Gjatë raportimit të punës një vjeçare, Krye Komisioneri Ilirian Celi Bashi deklaroi se ka nevojë për një reformë të thellë elektorale. Ai kërkoi që grupi i dialogut të vijojë punën për realizimin e reformës. Pas 2025-s do ketë prapë zgjedhje dhe pse jo të diskutojmë për të gjitha çështjet dhe për të gjitha problematikat që lidhen me zgjedhjen në Shqipëri, se si ato më së pari do duhet adresohen nga pikpamja rregullatore tani dhe efektet leti prodhoi pas zgjedhjeve të vitit 2025 ose pas zgjedhjeve të radhës për kuvendin e Shqipërisë. E kuptoj që mundet të shkaktojë një lloj hilariteti kjo ide, por nuk është pa sens dhe mendoj që është shumë e arsyetuar. Celi Bashi theksoi se nëse partit nuk zbatojnë vendimin e kushtetueses për votën e diasporës, kjo nuk do të jetë e mundur në zgjedhjet e vitit 2025. Ai theksoi se KQZ mund të ndihmoj palët politike, por i takon ligjvënësve të vendosin. Në momentin kur kjo çështje do të bëhet konkrete, në diskutim konkret, për drafte konkrete, nëse do të ftojmë për të dhënë kontributet tona, do të japim kontributet tona. Por mendoj që do të jetë e qartë pak në sipas mendimit dhe vlerësimit tim që nëse kuvendi i Shqipërisë nuk bën ato plotësime të cilat vendimi i gjykatës kushtetuese i kërkon, më vjen keq ta them, por nuk do të jetë e mundur që të zhvillohet votimi nga jashtë për zgjedhjet e vitit 2025 dhe KQZ të ketë një rol në këtë proces. Gjatë vitit 2023, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dërgoi për verifikim 44 kandidat në prokurori, mes tyre 11 kandidat për kryetar bashkish dhe 33 kandidat për antar të këshillave bashkiak. Ka nisur punimet në Tiranë, konferenca e 51 rajonale e Interpolit, e cila do të zgjasë deri më 13 qershor. Ministri i Brendshëm Taulant Balla theksoi transformimin e Shqipërisë në fushën e rendit dhe sigurisë gjatë viteve të fundit. Ai kërkoi bashkëpunim për një luftë më efikase ndaj krimit të organizuar.
Kryeqyteti shqiptar mikpriti drejtuesit më të lartë të policive të vendeve anëtare të Interpol. Konferenca e 51 e organizatës më të madhe policore mbahet për herë të parë në vendin tonë. Takimi mes rreth 200 pjesëmarrësve do të zgjasë deri të enjtën dhe në fokus ka rritjen e bashkëpunimit mes agjensive lisbatuese. Temë kryesore e kësaj konference është lufta ndaj krimit të organizuar dhe bllokimi i aseteve me prejardhje kriminale. $1.7 trillion 1.7 trilion dollar amerikan janë të ardhurat të përfituara nga krimi që janë kapur nga sistemi çdo vit. Kjo na jep të dhëna sa të pasur janë këto grupe kriminale. Shpresojmë që të gjitha vendet anëtare të Interpol të jenë aq aktive sa është Shqipëria dhe policia e shtetit në shkëmbimin e informacionit në çmontimin e grupeve të organizuara kriminale. Të bëhet shkëmbimi i informacionit mes policive në lidhje me kriminalët që kanë aktivitet në disa vende, që ufshihen prokurorëve dhe bëjnë pastrim parash, pasi ky është problem i madh. Ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili vuri theksin tek besueshmëria që ka krijuar Shqipëria në Interpol, tha se është hartuar një ligj që parashikon bashkëpunimin me agjensitë huaja për asetet kriminale. Angazhimin ton për t'i shkuar në fund parimit ndiq parat, në ditët në vijim ne do të kalojmë në qeveri projekt ligjin për ngritjen e zyrës së rikuperimit të aseteve, e cila do tjetë një instrument i shkëlqyer për të bashkëpunuar qoftë me Interpolin, qoftë dhe me agjensitë e vendeve partnere, për ta ndërshkuar krimin aty ku i dhem më shumë. Nga ana tjetër, presidenti i Interpol, Ahmed Nasser Al-Raisi, vlerësoi rolin e Shqipërisë si pjesë e organizatës. Sipas tij, vendi ynë është shembull i mirë i bashkëpunimit ndërkombëtar. Since becoming a member, që nga koha kur është antarësuar, më 4 nëntor 1991, Shqipëria ka qenë një pjesëmarrëse aktive në të gjithë përpjekjet tona, bashkëpunuese kolektive. Angazhimi tyre në operacion është një shembull shumë i mirë i bashkëpunimit ndërkombëtar. Pjesëmarrja e Shqipërisë reflekton vlerat e bashkëpunimit ndërkombëtar dhe arrit sigurinë kibernetike. Në kuadër të konferences që po mbahet në Tiranë, kreu i Interpol takoi edhe presidentin Bajram Begaj. Kreu i shtetit vlerësoi dhe inkurajoi vijimsinë e bashkëpunimit mes Interpol dhe policisë së shtetit. Dritan Dajti do të qëndroj për jetë në burg, ky është verdikti i gjykatës së lartë që rrëzoi vendimin e apelit që dënoi me 25 vite burg. Ai është pamfajtor për vrasjen e 4 oficerëve të policisë, krimi ndodhur në 7 gusht të vitit 2009 në Durrës gjatë një operacioni për arrestimin e tij. Dritan Dajti është mbyllur për jetë në qeli për vrasjen e 4 efektive të policisë në vitin 2009 në Durrës. Gjykata e lartë ka vendosur që të ndryshoj vendimin e shkurtit të 2019-ës të gjykatës së apelit për krime të rënda. Trupi gjykuese përbërë nga Ilir Panda, Sander Simoni dhe Artur Kalaja vendosën të pranojnë rekursin e ish prokurorisë për krime të rënda, që kundështoi vendimin e dënimit të Dajtit me 25 vite burg. Prokuroria kërkon të lejejë në fuqi vendimi i shkallës së parë që dënoi Dajtin me burgim të përjetshëm, duke mos i pranuar gjykimin e shkurtuar. Nga 2009-ta kur u arrestua deri në vitin 2019, Dritan Dajti ka zhvilluar një betejë të ashpër me drejtësinë. Ai pretendon se zgjat operacioni që u zhvillua në 7 gusht të 2009-s në Durrës për arrestimin e tij nuk i kishte njohur se ishin efektiv të policisë, pasi nuk kishin shenja dalluese. Dritan Dajti do të vuajë dënimin në burg të sigurisë së lartë. Ai u shpall pranëtor për vrasjen e efektive Kastriot Feskaj, Altin Dizdari, Sajmir Dyçkollari dhe Fatos Xhani. Ngjarja ndodhi në 7 gusht të vitit 2009 në Durrës gjatë një operacioni për arrestimin e tij. Në atë kohë Dajti ishte në kërkim nga drejtësia jonë pasi ishte arratisur nga dhomat e izolimit të gjykatës së Tiranës në 17 nëntor të 2003-shit i vetëm. Ai mori një pistolet nga tualetin e gjykatës e vendosëm më parë nga miqtë e tij. Me këtë pistolet ai u drejtua policëve të Tokës dhe qelloi disa herë në ajër. Dajti në 2003-shin akuzoi për vrasjen e biznesmenit Agim Beqa në vitin 1999. Për këtë ngjarje është dënuar me 20 vite heqje lirie. Gjykata e posaçme e apelit ka vendosur konfiskimin dhe kalimin në favor të shtetit të disa pasurive në emër të Denis Matoshit, ose si që njëtë ndryshe me emrin Eldi Dizdari. A i ndodhet aktualisht në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma. Si pas njoftimit të SPAK, konfiskimi i pasuris vjen pas një letër porosie nga Italia, ku rezulton se organizata kriminale në të cilën bën pjesë Denis Matoshi nga vitit 2015 në vazhdim, ka trafikuar në disa raste kokain. Ndër pasurit e konfiskimit,
konfiskuara janë një pronë me sipërfaqe 198.1 metër katror në rrugën Baramcuri, një garazh me sipërfaqe 14.3 metër katror, një trual me sipërfaqe 5269 metër katror në rrugën Dervish Hima në Tiranë, që është një pasuri në bashkëpronësi. Po ashtu janë konfiskuar një llogari bankare prej 40.000 euro, një apartament me sipërfaqe 65.32 metër katror në pronësi të një të afërmi të tij. Kryeministri grek Mitsotakis mblodhi për herë të parë 7 eurodeputetët e zgjedhur, mes të cilëve ishte pranishëm online nga Burgu edhe Fredi Beleri, kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës, është lejuar të lidhet me video me lejen e SPAK. Humbja rreth 1 milion votave në zgjedhjet e fundit europiane ka detyruar kryeministrin grek Kyriakos Mitsotakis të bëjë një analizë të thellë. Ai ka thirrur në një takim 7 eurodeputetët mes tyre dhe Fredi Beleri, që mori pjesë nëpërmjet videokonferencës nga Burgu. Kjo u bë e mundur pas miratimit të lejes nga SPAK. Në tryezën e thirrur nga kreu i qeverisë ishin edhe ministrat e kabinetit qeveritar. Analistët në Greqi thonë se 1% e lartë e mbështetësve tradicional të demokracisë së re nuk votuan dhe kjo ishte arsyeja kryesore e këtij rezultati. Ata theksojnë se Mitsotakis duhet të njohë gabimet që ka bërë dhe madje duhet të ndërmarrë sipas tyre dhe disa ndryshime në qeveri. Në zgjedhjet e mbajtura të dielën, Demokracia e Re u rendi e para ku mundi të siguroj 7 vende në Parlamentin Evropian me 28.3% të votave. Në zgjedhjet e fundit të përgjithshme ai mori 33% të votave. Beleri u renditi katërti në listën e Demokracisë së Re me 237.324 vota. Ati nuk i duhet leje nga Burgu për të bërë betimin, pasi kjo procedurë tashmë është hequr nga Parlamenti Evropian, por Belerit do t'i duhet të kërkojë leje të posaçme më 16 korrik, ku pritet të mblidhet për herë të parë në Strasburg, Parlamenti i Ri. Forcat e ekstremit të djathtë në Francë janë duke u përpjekur të bashkohen në një aleancë për të mundur presidentin Emmanuel Macron. Përballja 30 qershorit pritet të jetë e vështirë për presidentin francez. Vetëm 2 ditë pasi presidenti francez Emmanuel Macron thirri një zgjedhje të parakoshme, dy forcat kryesore të ekstremit të djathtë të vendit po shqyrtojnë mundësinë e bashkimit kundër tij në një përballje që do të rezultojë vendimtare për të ardhmen e Francës dhe Bashkimit Evropian. Macron thirri zgjedhjet legjislative të dielën brëma pasi tubimi kombëtar i ekstremit të djathtë mposhtë Partinë e Tij Liberale të Rilindjes në zgjedhjet për Parlamentin Evropian me një diferencë prej gati 31.4% ndaj 14.6%, ndërsa presidenti francez po synon të frenojë rritjen e të djathtëve nacionalist, anti-emigrant. Në zgjedhjet kombëtare, rivalet e tij po testojnë në rrugët për një front të bashkuar. Marion Maréchal, kandidatja kryesore për Partinë Reconquest, si dhe një herëzi, mbesa e Marine Le Pen u takua me kryetarin e partisë Tubimi Kombëtar, Jordan Bardella, për të diskutuar një aleancë të mundshme. Edhe pse partia Maréchal, një ish deputete e Tubimit Kombëtar, është shumë më e vogël, ka përcjellur pragun e 5% që të nevojshëm në Francë për të zgjedhur eurodeputetët, që nga nata e zgjedhjeve Maréchal ka bërë presion që partia e saj re të krijojë një aleancë me partinë e saj të vjetër. Në një intervistë televizive pas takimit, Le Pen tha se do të takojë me një sër liderësh politik për të ndërtuar një shumicë, pas specifikuar nëse ajo kishte arritur një marrëveshje me mbesën e saj. Permettre au camp national de deri më tani jemi në fazën e diskutimeve për të bashkuar të dyja forcat e ekstremit të djathtë. Unë mendoj se ne kemi një shans historik për të lejuar lëvizjen kombëtare që ta kthejë Francën në rrugën e duhur. Dhe për këtë ne duhet të jemi të aftë të bashkojmë, t'i drejtojmë të gjithë burrat dhe gratë me vullnet të mirë që janë patriot, të cilët në përgjithësi nuk pajtohen me politikat e presidentit francez Emmanuel Macron dhe që dëshirojnë të vinë me ne për të ndërtuar një shumicë stabël në mënyrë që të lejojnë Jordan Bardella të drejtojë një projekt i cili padyshim bazohet në dy projekte të mëdha: mbrojtja e fuqisë blerëse dhe rimëkëmbja e ekonomisë dhe natyrisht lufta kundër pasigurisë dhe emigracionit. Sondazhin e parë të publikuar pas vendimit të Macron për të shpërndar parlamentin, Tubimi Kombëtar i Le Pen parashikohet të fitojë zgjedhjet në Francë. Partia kundër emigracionit dhe euroskeptike e Marine Le Pen, Tubimi Kombëtar, do të fitonte 235 nga 265 vende në Asamblen Kombëtare, një rritje shumë herë më e madhe nga 88 vende që ka aktualisht, por ende nuk ka një shumicë absolute. Zgjedhjet paraolimpike do të mbahen në 30 qershor dhe 7 korrik,
pak para fillimit të lojrave olimpike të Parisit, që do të mbahen në 26 korrik, ku të gjithë sytë do të jenë nga Franca. Ndërka ish protestuese dolën në rrugët e Parisit pas rezultatit të zgjedhjeve të Parlamentit Europian, në të cilat partia ekstremit të djathtë, tubimi kombëtar e Marie Le Pen, shënoi fitore të madhe. Videot e dëshmitarve okular tregojnë protestuesit duke mashuar me pishtar në duar, ndërsa policia i ndjek ata në rrugë. Teksa mbeten edhe pak ditë nga zgjedhjet për drejtues të rinj të universiteteve, disa kandidat janë denoncuar për plagjatura në punimet e doktoraturave. Ekspertët e arsimit thonë se duhet verifikimi më një hershëm i çdo kandidati dhe kush rezulton më shkelje duhet të largohet nga gara. Vetëm 10 ditë na ndajnë nga dita e zgjedhjeve në universitetet publike, por në këto zgjedhje jo vetëm mungon gara, por disa prej kandidatëve rezultojnë me plagjatur të doktoraturave dhe artikujve shkencor. Studiuesit Aulant Muka ka denoncuar disa nga kandidatët përfshi rektorin e Tiranës Artan Hoxha dhe disa kandidatë që janë në garën për dekan. Madja i ka bërë edhe kallëzim pranë institucionit të presidentit, duke qenë se rektorët dekretohen nga kreu i shtetit, në Ministrinë e Arsimit si dhe pranë Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës. Për ekspertin e arsimit Migen Qiraxhi, kjo është një këmban alarmi që tregon se në çfarë niveli është jeta akademike në Shqipëri. Janë një seri drejtues në Universitetin e Tiranës, të cilët janë aktualisht drejtues dhe janë gjithashtu kandidat, të cilët janë me akuza për plagjatur. Rektori i Universitetit të Tiranës, dekani Fakultetit Drejtësisë, kandidat për Fakultetin e Ekonomikut. Në këtë kuptim, në mënyrë emergjente, institucionet brenda universitetit do duhet të shqyrtojnë në mënyrë të menjëhershme këto denoncime. Komisioni Etikës, po edhe Komisioni Kiz i zgjedhjeve. Në mënyrë të tillë që të mos çojë në zgjedhjet për universitetet drejtues të cilët kanë konsumuar plagjatur në punimet e tyre shkencore apo doktorale. Sipas të institucionet duhet të reagojnë në mënyrë të menjëhershme për të larguar këta kandidat nga gara. Ne jemi drejtuar me njëherë Komisionit të Edukimit për të realizuar një përballje midis kandidatëve dhe denoncimeve të cilat ata kanë marrë në mungesë të veprimtarisë që duhet merrin institucionet brenda universitetit. Komisioni Etikës të marrë me njëherë në shqyrtim denoncimet e bëra për të sqaruar dhe për të skualifikuar nëse këto janë të vërteta kandidatët të cilët janë në zgjedhje. Në mungesë të veprimtarive të këtyre institucioneve brenda universitetit, ne sigurisht do gjejmë të gjitha mundësitë dhe hapat institucionale. Në katër universitete kryesore në vend, në garën për rektor ka vetëm nga një kandidat. Në Universitetin e Tiranës rikandidon Artan Hoxha, tek mjekësia është vetëm Gjeladin Draçinit, tek Politekniku është Akli Fundo, ndërsa në Universitetin Bujqësor rikandidon për një mandat të dytë Fatbar Sallaku. Zgjedhjet në universitet do të mbahen më 21 qershor. Puna për ndërtimin e teatrit të ri po ecën me ritme të mira, bën të ditur kryebashkiaku Velia gjatë inspektimit të punimeve. Ai ironizoi protestën e Partisë Demokratike duke theksuar se një grusht njerëzi që djegin goma nuk mund të pengojnë këtë projekt madhor për Tiranën. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia inspektoi punimet për teatrin e ri dhe u shpreh entuziazëm për ritmin e punimeve. Nga ana tjetër, ai tha se i vjen keq për kohën e humbur nga bllokimet që janë bërë projektit, duke ironizuar Aleancën për mbrojtje të teatrit. Dhe di që kemi një cirk konstant, një grup klonësh që vazhdon dje goma nën suazën e Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Në fakt e gjin gjithë, është Aleanca për mbrojtjen e Saliut. S'kan lidhje ata klon me teatrin. Rrugaçëria, djegja e gomave, goditja ndaj forcave të policisë, dëmtimi i një objekti që është monument kulturë, që është selia e bashkisë, që s'është prona ime, do jetë pronë e qytetit tërë jetën e do jetë në përdorim të kryetarit të radhës. Kështu që ai është një cirk i shëmtuar që s'ka lidhje me teatrin. Kryebashkiaku nënvizoi se qytetarët dhe aktorët presin teatrin e ri me kushte të mira për të punuar dhe për të shijuar shfaqjet. Fakti që Tirana e ka braktisur totalisht do thotë që Tirana mezi po pret këtë teatr. Se ky është teatri i Tiranës, ky është teatri i qytetarëve, ky është teatri që duhet me kondicioner në verë dhe duhet me ngrohje ndimër dhe ky është teatri ku çdo aktor, aktori mirëfill, jo nga aktorët banal të Saliut që dalin aty, po aktorët mirëfill do të kenë dhomën e tyre personale me dushin, me përgatitjet, me nxemjen përpara shfaqjes. Projekti parashikon dhe një hapësirë për parking nën toksor, si dhe të gjitha dhoma teknike do të shërbejnë skenës qendrore. Thank you.
Sipas Ministrisë së Turizmit, sitet historike dhe arkeologike, kulinaria dhe agroturizmi janë disa nga arsyet se pse përfshuesit e huaj zgjedhin Shqipërinë. Vetëm në 5 muajt e parë, vendi ynë është vizituar nga 3.3 milion turistë. Interesi të huajve që zgjedhin Shqipërinë si destinacionin e tyre për të vizituar ka qenë i lartë nga janari deri në maj me mbi 3.3 milion turistë. Kjo rritje me 38% krahasuar me periudhën e një viti më parë, sipas drejtorit të turizmit Herida Duro, pranë Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, tregon që vendi ynë ka shumë për të ofruar përgjatë gjithë vitit. Shumë prej tyre i drejtohen sajteve turistike apo historike, shumë të tjerë i drejtohen alpeve apo zonave malore dhe me interesat veçantë në sporte outdoor kryesisht, dhe në fakt kjo është ajo që në fakt oferta e Shqipërisë apo produkt ti shqiptar ka dashur gjithmonë të thras apo të flas në një farë mënyre për atë çfarë përfaqëson turizmi on. Diversiteti që ne kemi, oferta dhe atraksionet shumë të diversifikuara dhe shumë të ndryshme, të larmishme, pra nga veriu në jug në shumë pak territor, mund të prekësh interesa dhe të përjetosh të kesh ndjesi të ndryshme. Një interes të madh ka patur nga turistët edhe për zonat e mbrojtura, ku një pjesë e tyre janë unike në ato që ofrojnë. Po mbi 20% e zonave të mbrojtura të Shqipërisë është e tillë dhe në fakt ka një interes të shtuar, duke qenë se janë zona shumë të përnatyrore, ku ekosistemi bashkëton një natyrshmëri shumë të veçantë dhe janë interesa që turistët e vlerësojnë ndryshe nga vende të tjera të cilat janë shumë herë më të komercializuara. Sektori agroturizmit dhe kulinaria përbën një pjesë të rëndësishme në preferencat e turistëve nga vende të ndryshme të botës. Që nga kulinaria e veçantë, që nga format e agroturizmit të cilat kanë treguar në fakt që janë një nga tipologjitë më atraktive. Synimi është që turistit të ketë përvoja më në territor, më të diversifikuara, shumë të ndryshme, eksperienca pak më të veçanta, më autentike, por mbi gjitha, më së fundmi, këto biznese familjare janë kthyer në atraksionet vërteta, qoftë edhe për produkte tipike të zonës që ata përdorin në menunë e tyre. Viti 2023 u mbyll me një rekord turistësh me mbi 10.1 milion, ndërsa për këtë vit çdo strukturë shtetërore dhe private është e përgatitur për të pritur një fluks edhe më të lartë, me mbi 14 milion vizitor. Task Force-a për breakdating ka dalë në terren në Durrës për të monitoruar infrastrukturën në plazhet publike. Në të gjithë vijën breakdetare në këtë qytet janë 50 plazhe të lira dhe kontrollohet vazhdimisht për të shmangur zaptimin e tyre. Në Durrës në ura e Dajlanit të Projin e Agajit në Golem janë miratuar 50 plazhe publike, ku qytetarët janë të lirë që të pushojnë, pa që ne nevojshme që të paguajnë për çadrat e shezlongët. Për të parë nëse një vendim i tillë zbatohet, në terren kanë zbritur task force-a e drejtuar nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit. Aksioni i sotëm ka të bëjë pikërisht me plazhet publike për t'i dhënë padyshim aksesin e duhur qytetarëve të Durrësit, por dhe gjithë pushuesve tuaj, dhe jemi këtu pikërisht për t'i dhënë zë, figurë dhe për të ndërgjegjësuar të gjithë këto bizneset private, të cilët në çdo vit deri diku e kanë kthyer në një lloj rutine për të zaptuar plazhet publike që në fakt i përkasin qytetarëve. Pjesë e punës së task force-s është edhe monitorimi i infrastrukturës në Bregdet, ku mes tyre janë edhe kullat e vrojtimit. Kullat e vrojtimit janë shumë më mirë se sa vitet e tjera, pra kemi një lloj përmirësimi, sigurisht që nuk është e përsosur shërbimi i vrojtuesve të plazhit, por jemi këtu pikërisht për këtë. E gjithë via bregdetare do të monitorohet edhe për mjetet lundruese, në mënyrë që në plazhe mos të ketë incidente edhe për të garantuar sigurinë. Një revistë franceze shkruan se Shqipëria është destinacioni ideal për pushimet verore. Turistët mund të zbulojnë vendin tonë përmes plazheve dhe historive. Shqipëria me pejsazhet e saj të larmishme dhe kostot e përballueshme të jetesës është një destinacion ideal për pushimet verore. Kështu shkruan revista franceze Public, që thotë se vendi ynë ofron pasuri kulturore dhe natyrore të ruajtura ende nga turizmi masiv. Me plazhet e kristalta, malet madhështore dhe trashëgiminë historike majgjepsëse, Shqipëria është një destinacion që ia vlen të zbulohet. Për më tepër është një vend që ka kosto të lira qoftë për akomodim, ashtu edhe për ushqim. Pushimet mund të nisin me Tiranën, i cili është një qytet i gjallë dhe plot ngjyra. Turistët nuk duhet të humbasin një shëtitje në sheshin Skënderbej.
I vendosur në qendër të qytetit kyshesh është i rrethuar nga muze, xhami dhe ndërtesa historike. Rrethinat e Tiranës ofrojnë gjithashtu një arratisje të mrekullueshme. Mes syre ai mali të Dajtit i aksesueshëm me teleferik. Në shkrim rekomandohet që të vizitohet edhe Riviera Shqiptare, e cila shpesh krahasohet me Bregdetin Francez. Megjithatë, ajo është një perle vërtet e ruajtur ende. Vendvushimet bregdetare të Dërmiut dhe Himarës janë veçanërisht e njohura. Saranda është porta hyrëse për në Parkun Arkeologjik të Butrindit, i lësuar si një siti trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Kjo pikë turistike është një domosdoshmëri për adhuruesit e historisë dhe arkeologjisë. Këshilli i Sigurimit të OKMB-s miratë rezolutën për armë pushim të menjëhershëm në Gaza. Bëhet fjalë për planin e propozuar nga presidenti Joe Biden, për të cilin Shtetet e Bashkuara thonë se Izraeli dhe Hamasi e kanë pranuar. Hamasi ka pranuar rezolutën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për armë pushimin dhe është gatshëm të negociojë mbi detajet. Teksa ndodhet në linjën e mesme në turin e tij diplomatik, sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken u shpreh se deklarata e Hamasit për pranimin e rezolutës së OKB-s, që mbështet një propozim për një armë pushim në luftën në Gaza, është një shenjë shpresë. Proposal that President Biden put forward is the best way. Ky propozim dhe ecë përpara është hapi i parë. Ne duam të shohim atë të realizohet. Shprehja e mbështetjes së Hamasit për një plan armpushimi të mbështetur nga OKB-ja në Gaza është një shenjë shpresëdhënëse. Shtetet e Bashkuara janë ende të përkushtuara për shpërtallimin e Hamasit, por mjetet ushtarake nuk janë të mjaftueshme për të arritur këtë qëllim. Duhet të ketë një plan të qartë politik, një plan të qartë humanitar, në mënyrë që të sigurohet që Hamasi mos rifitojë kontrollin e Gazës në asnjë formë. Duke folur në Tel Aviv, pas njësër takimesh me zyrtarët izraelit, Blinken tha se beson se ekziston një konsensus i fort midis udhëheqësve izraelit për të ecur përpara me planin e armpushimit të Gazës. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu përcolli angazhimin e tij për lirimin e pengjeve. Blinken gjithashtu mori sinjale pozitive edhe nga ministri i mbrojtjes Yoav Gallant dhe zyrtarët e tjerë izraelit. Ndërkaq, teksa mban takimin në Tel Aviv, familjet e pengjeve izraelite protestuan jashtë hotelit, ku ndodhi sekretari i Shtetit Antony Blinken. Miratimi i rezolutës vjen pas planit të shpallur nga presidenti amerikan Joe Biden. Rezoluta, të cilën Këshilli e mbështeti me 14 vota pro dhe me rëndësinë që abstenoi, i kërkon Izraelit dhe Hamasit të zbatojnë plotësisht kushtet e armpushimit, pavonesë dhe pakushte. Ndërkaq, edhe pas miratimit të rezolutës në Këshillin e Sigurimit, luftimet vijuan sërish në enklav. Të pak të 11 persona humbën jetën, shumica fëmijë dhe disa të tjerë u plagosën në një sulm izraelit në Gazën qendrore. Nga ana tjetër, ushtria izraelite vrau 3 anëtarë të Hezbollahut në Liban në një sulm ndaj një autokolone në veri të Libanit. Mediat e huaja kanë zbuluar detajet e reja nga shpëtimi i 4 pengjeve në Gaza. Autoritetet izraelite kanë publikuar edhe pamje nga operacioni forcave të sigurisë së Izraelit. Këto janë pamje kur tre pengje që mbaheshin në Gaza shpëtohen nga ushtarët e Izraelit. Në këto operacion, i cili u planifikua me javë të tëra, shihen ushtarët Izraelit që shkëmbejnë të shtëna me militantët e Hamasit. Media CNN shkruan se forcat izraelite u veshën si luftëtar të Hamasit ose civil për të mos u vënë re. Pengjet mbaheshin në dy ndërtesa të ndryshme në kampin e refugjatëve nëse i rrat në qendër të Gazës. Autoritetet izraelite bëjnë media se këto tre pengje mbaheshin në shtëpinë e gazetarit palestinez Abdullah Ayamali, i cili kishte punuar për transmetuesin shtetëror të Katarit Al Jazeera. Kjo media në një deklaratë mohon se gazetari të ketë punuar aty, por thot se gazetari kontribuoi me një artikull në vitin 2019. Gazetari palestinez u vra gjatë këtij operacioni kompleks të ushtrisë së Tel Avivit. Pasi policia publikoi pamjet e shpëtimit të pengjeve, ushtria izraelite publikon një tjetër video të pengjeve brenda një helikopteri. Të gjitha pengjet u ribashkuan më vonë me familjarët e tyre në një spital të Tel Avivit. Ushtarët izraelit shpëtuan gjithashtu Noa Argamani, 26-vjeçaren, e cila u bë simboli i tmerrit të sulmeve terroriste të shtatetorit nga Hamasi. Ajo u gjet në një ndërtesë 200 metra larg nga ndërtesa e parë ku mbaheshin tre burrat izraelit. Tel Avivi e përshkroi misionin e shpëtimit si një sukses, ndërsa vlerësoi se kishte më pak se 100 viktima si rezultat i bastisjes. Berat Gjimshiti mendon se Italia është favorite në përballjen e 15 qershorit mes të dyja kombëtareve, por theksoi se kuqezint nuk duhen nënvlerësuar.
Berat Gjimshiti është gati që të përballet me Italinë si kapiten i Shqipërisë. Mbrojtësi i Atalantës e di se ndaj të katërve do të jetë një ndeshje e fortë. Në një intervistë për Gazeta dello Sport, 31-vjeçari pranon se Italia është favorite për takimin e 15 qershorit, por thekson se kujdesit nuk duhen vlerësuar. Italia favorite? Them se po, sepse një potencial e një skuadre që 3 vite më parë festonte Europianin dhe që luan një futbol të rregullt, nisur nga ato që kanë bërë klubet në Europë. Pas vitit 2021, kombëtarja ka pasur ulje ngritje, por është e qartë se nuk duhet ta nënvlerësojmë, por ta respektojmë. Ngelet gjithmonë Italia. Lojtari 31 vjeçar jep mendimin e tij edhe përmes fushën kuqezit të Serie A, të përbërë nga Ramadani, Bajrami dhe Aslani. Aslani është ende i ri dhe ka të gjitha mundësitë dhe kohën për të rritur. Nuk është e lehtë me Interin të integrohesh. Nëse Silvinho do ta lejojë të jetë titular, përgjegjësia do ta ndihmojë të jap më të mirën. Ramadani në fushë jep gjithçka, ai mund të luajë edhe në nivele më të larta. Bajrami mund të bëjë disa role. Në kombëtare ka luajtur edhe si sulmues i majt apo i djathtë, pra një avantazh. Por mendoj se roli i tij perfekt është pas sulmuesve. Gjimshiti tha se ai ka Atalantën në zemër dhe se ka të njëjtin mentalitet si kampionët e Ligës së Evropës. Nuk i vendos limite vetes. Erlinda Jeti është gati për një event special si që është kampionati evropian. Mbrojtësin dihet mirë fizikisht, ndërsa me Italinë tregon se objektivi është një rezultat pozitiv. Erlinda Jeti ka lënë pas dëmtime dhe është në 100% të formës së tij. Mbrojtësi kombëtares shqiptare të futbollit tregon se të luash në Europian është diçka speciale si për të, ashtu dhe për 25 futbollistët e tjerë të përfaqësuese skuqezi. Në konferencën për shtyp, 31-vjeçari analizon përballjen e parë të Shqipërisë kundër Italisë në Gjermani 2024. Shpresat janë si me ndeshjen me Italinë si ndeshje të tjera. Unë besoj që në futboll mund ndodhë gjithçka. Ne do japim maksimumin, fund ta shohim ç'a del, po si lojën e parë, si lojën e fundit mundohem me arrit rezultat pozitiv. Mbrojtësi kuqezi e di se sulmuesit të katërve janë të gjithë të rrezikshëm, ende tyre duhet pasur kujdes. Por ai mendon se vëmendje të shtuar duhet ndaj lojtarit të Atalantës, Gianluca Scamacca. Gjithë lojtarët aty janë me cilësi të lartë. Unë besoj edhe Scamacca për momentin e kemi pa edhe në Europa League. Besoj që është shumë i rrezikshëm. Po tash kemi tre finale, mund të themi se çdo ndeshje është diçka speciale për ne. Do jetë vështirë, normal, po shpresa gjithmonë janë, gjithmonë shpresojmë të bëjmë diçka speciale. Ai e di bën edhe krahasimin mes ekipit që mori pjesë në Euro 2016 dhe aty aktual. Kemi cilësi shumë të lartë. Shumë lojtarë luajnë për ekipet mëdha. Kualiteti besoj që është dhe dukshëm në kualifikimet, ka qenë shumë i dukshëm që lojtarë shumë cilësor. 31-vjeçari nuk preferon që të bëj llogari, pasi sipas tij, situata duhet parë ndeshje pas ndeshjeje në këtë kompeticion, por ai e bën të qartë se me të kaltrit nevojiten pikë. Mbrojtësin presioni nuk e shqetëson, ndërsa prania e tifozëve kuqezi e bën krenar dhe jep më tepër motivim. Ministria e Jashtme njofton të gjithë shtetasit shqiptarë se gjatë mbajtjes së kampionatit evropian, ambasada e Republikës së Shqipërisë në Gjermani do të ofrojë shërbime konsulore në qytetet ku do të zhvillohen ndeshjet e kombëtares shqiptare. Më konkretisht, në Dortmund do të ofrohen shërbime për lejë kalimi dhe vetë deklarim për humbi dokumenti në datat 14, 15 dhe 16 qershor, në Hamburg në datat 18, 19 dhe 20 qershor dhe Düsseldorf në datat 23, 24 dhe 25 qershor. Ministria asiron se ky projekt ka si qëllim mbështetjen e shtetasve shqiptare të cilët mund të përballen me mungesën e dokumenteve të udhëtimit. Gjermania po punon që të kalojë me sukses sfidën hapëse në Evropian kundër Skocisë, por klima pozitive në grup është prishur nga një përplasje mes dy yjeve të ekipit. Dy futbolistët e Gjermanisë, Antonio Rudiger dhe Niklas Füllkrugu, përfshin në një grindje të ashpër në stërvitje vetëm disa ditë përpara nisjes së Euro 2024. Rudiger e tërhiqte në mënyrë të përsëritur sulmuesin për ta rrëzuar, ndërsa e mbulonte atë nga afër gjatë seancës stërvitore. Në një moment Füllkrug qëndroi në tokë dhe nisi të shante Rudigerin. Ai më pas u ngrit dhe shkoi drejt mbrojtësit, me të dy lojtarët që filluan të shtyrin njëri tjetrin. U desh ndërhyrja e ndihmës trajnerit Sandro Wagner, që situata të qetësoi.
Dyshja u përballën me njëri tjetrin në finalen e Ligës së Kampioneve, me Real Madridin e Rudiger që fitoi 2-0 kundër Dortmundit të Fylgryk në Wembley. Lojtari verdezinve nuk i kurseu komplimentat për mbrojtësin 31-vjeçar përpara incidentit në konferencën për shtyp, duke theksuar se ai dhe qendërmbrojtësi Jonathan Tah janë të një niveli të klasit botror. Gjermania, organizatore e turneut, do të luajë sfidën e parë të premten kundër Skocisë. Rivalet e pancerave në fazën e grupeve janë edhe Hungaria, si edhe Zvicra. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare.